Ku çfarë dite pa lidhje sa të shia vinë. Më konë mos me arë sa të kërkush, e me ta bo gjithë ditën pauzë. E, tash e kom qelsin, pas ka hup. Jo mërë që një me ku ma ka lidhë shefi, valla shumë gjeni është shefin e kom. Shumë i fort është. Tash e kom qelsin vetë, mu ma pas dhonë atë qelsin isha hi drejt e gana, po që s'ma ka dhonë edhe ai. Ka njerë bëhet i poshtër, idiot. Alla fort lopë është edhe ai po që me qelë mëre? Për pak s'pe më rrika. Që m'ja bo mëre? Uuu, Gafurri ka ide për gjithçka. Ka menu që nuk më e qelë që këtë trak. Po qa je tu bo, lë, qa je tu bo? Qa po deshësh mëre këtu po vjen dikush për që deshën? Pe qeli mëre shef. Kanë mëre pe qel? Ma kishe lon pak shkurt këtën. Qysh mëre shkurt? S'pe më rrinë shef. E ti u deshe për me qelë drynin a? Po mëre shef. Kur do me mledh me mëre, kur do me mësu mëre ti? Pse mëre shef? Që dhe edhe, edhe qeni pe sheh si si e kërka bre? Po vesh pe qeli shef po se s'pe më rrinë. Mëre, veshi mëre pantolt mëre të vro, po, zët ti të vro, e mëre zët me kam për përnene, kujna mënyrë na me dhonë menune. Pse mëre shef? Veshu se po vje kush po të gjonë deshën. A s'bën shef më desha? Po nuk bën mëre qysh deshën mëre këtu te dera? Po s'pe më rrinë shef që për Po pak. shumë kallajo me mrri këto. E qysh me mrri? Qysh veshi pantolla që tash të kallzoj bre. Ku ku non. E Shumë shef, kallaj e ke post. Hyp si tu e mrrin sa të dush. ku që të natë me hypa? Po normal. Ku te pa shosh kur s'pe mrrin, hyp pak ma nalt. A, e Mos mësu, do është me ta pru derën poshtë. e mësova shef. Që të me hypa? Ku non shka ju desh para lokali këtu me menu hollë. Ha? Tamam, tamam pe mrri ka Po shef. normal që tamam. I dol kejtë shef u prish dishka. Ky tash edhe e këputi, o zot, zot. Ho shef moje këta njënën. Ha, u qel shef. Hajde. Po Gafur! Gafur! He, Po jeshtu. Çka bo, as po din me punua? Unë s'po di me punu. Që je tu bo që tje? Tu punu moj gane, pse? S'po më rrihet. Po dhe unë vallaj me gjithë qef kisha hen, hi anej, po ma ka ndalu shefi me hi. Po bre, që na e boni këtë zëj. Qëre pragun si nisma se në kaloj kur qysh, Po gane. bre. As one. Qysh po shkon sekretarizmi. Mirë, është mirë, po ju diçka është vështirë, po... Tash edhe rrogë me argoni këtë. Po, po, ama pare s'po di ku pi len. Kush? Të zaki. Këti e pare ti i qënë në bankë, në i qëtë rrogat, të qatë herë e din ku i len. Po, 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 alo, Një, s'po di çto një ku janë. 20 era mi jep mu. Ty, a? Veç, a? Po, më, balje 20 era. Pak, po të kryshë, shpejt. Po, edhe rrogën, bukë kena Po. me hongër këto bashkë. Po, krejt, Ai bash. qëtë shumë ti ketchup e majonez. Po, krejt, komplet. A, edhe Pak unë, djeks. unë e pa djeks gone. A mu që që po të thëmë, vishe kam të za. Se një do të di që i kësha bo, a? Shumë mirë që të ka punësu, ti do të mi thonë faleminderit. Pa i pu, po pse me na ndalu? Ej, O, teze, a je mirë? Gafur, Ku je Qysh je? teze? A je mirë? A mundole? Ti? Qysh po kalon? Po i mirë, s'është keq. Gonja kjo, teze. Kjo teze a jem goni. Sekretaresha. Qa jeni të bo qëto? Të punu. Tu punu? Po, teze. Ti je tu punu, po ti qa po le? A të kom thonë, pa u feju, pa u martu, pa pas diçka zyrtare, mos m'i sill djalit për mas. O, kush po më qet ligje mu? Oj, pereni, Ti pe kom qona në thonë në kafë. restoran kur jena kona ditë kom kallzu. Qysh Qa jeni, po a më jeni mirë? sillesh? Qa po t'intereson ty qysh jena? A dhe qëtu e gjete me ardha? Po, Po, a? po, Se s'po ki ka sillesh tjetër ka. jo, Veç qëto. po. Teze, Si mu, po, po, jo, po, mua? Mu! U pasha, lumin Allah. që Ma, të ma, më ma, qo- teze, teze, o shef, o shef, O, o shef, extension! o shef, go, shef, Oj, kutën shumë! Shumë po gutë, thon! gutë, gutë, shef. Shumë e para! Ti më ke kope thora! Po, bre! O O, shef, shumë jam po kop, o thon! shef, qa mi bo? Pse më nuk ka Hek ma, hek ma! O, O shef, hek qa mi! mi bo, mre? U, Po, Ku, ku që ka me A të ti bo? qe suj, a ti qe suj. Shumë më Që në flok! shituj? Po ngora këm po kur të kapën i qesin uj. Ku, ku qëllë me kapëre? u, ku, u, O, Shami! Tonë në teme. Se dha është tezja. Ti e borëm ki kop! Shumë po këm. O, ka furr! Shef, Po, zoti kësaj, po, zhinin e nosë ja zhatlë. a marr Kush ka e brusalicën, a gji? marr brusalicën. Qa po do me brusalicë? Mja presh të durt, gishta. Ka shumë më më tani po thon! gishtat aje po do me ti. Ata marr një pajser. Shko me ai pajsera. Unë shumë se O, kush zhaj? Shumë po. Po ki para më ka kop! Krejt. O hys, Ku? a po merresh me të myta? Flok të extension o kam i O shnu! shef, o shef, me që drejta. me qëta më O, në shumë ti e borën, shumë në të shë e dyta! O, zot. Ah! Po, Oh, lëshoje teze, lëshoje se gonjë është. Shumë. po edhe një dorë e kam! Shoja veç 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 të herë shoja ti. O Po shef, zoti që janë. O, kur ja? Rosi sa cigare. o lëshoje. Pishmo! Ha, Mire shef. Shumë. Ço ço tjetrën? O teze, Cilën? O ku kum kapi mu? O gone. ty s'ka gole, shef është tezja le të pështojnë. Teze, qa je nxehë O më kështu? zoti, ai në normal jo. Çka je nxehë i teze? Kon më remyti, Me s'qa ka lip kjo ka këto? merri këto flokë tua, merri, O shef, çka u bo bre? Ku që kanë ja sojna. ktheva. Themi? Teze, tu atë janë qëtu. O teze, qa je nxehë më kjo gonja, shoqja jem? Po mëre kjo këto? O, o teze. Po të A merr punu? ti vesh shqip, a merr vesh shqip, a do të më të ngrej? O, Çfarë këto- do të më të ngrej ty? Po është një kesh kuptim, oj teze. Që Çfarë shefi? keq kuptime hys? Çfarë keq kuptime? Kjo është në vend punës, që më që ke Po, kanë zuar që çfarë kom shpi në punë. Mu më gjetë me mrejta? More ju më hi sekretarish? O, kom pranu në punë, kjo në vend punës, edhe i kom thonë ti me nejtë mrena, gafurri jashtë, mos mu i bo bashkë. Punë është edhe kjo. Kuptu ti kjo në punë të vete. Ja ka dhonë shefi kontratën, ja ka nis me punu këtë teze. Mo, mo, mo. Allah, po të kërkaj falje. Fali, fali shefi Jo, se... pse mi kërku kjela të më kërkon mu? Falje. O shef, fali një shefit ullu me pim do ujë se jena lodh. Ja gafurri, ta Po jeni ne, mirë. qysh je? Po, qe pe bojna kështë s'ka ndodhë kurrë. Po, hajt. Qe, a din që keshe të bo, se shu që s'ta ka po kërkoj. Yes. Na ka po kërkoj. Ju. Kishe që tash je ordh, pelon këtë farë punë me qikaq, kjo pranu në punë të une, jo dhe të blomin pak punë. Gona Edhe po mu. dhomin ty flokt? Po Apo një për dhom, herë që him punë të na, se se ke ditë, s'ki faj, nuk po të fajsojna, apo se ke dhomin ty ditë. flokt? Po, po më dhamin. Tezja ka furë, del me del të tezja jo tani, me ti sqaroj pak se anë adresja hon. Mos ti përzim tezët. Teze, lirisht mund është bja bo për hajr tezës të në vendin e punës, se kjo është tash e punësune këtë si sekretaresh. Mi mojt sekretet. Po, po, po. Sekret. Sekretare, ishi bjen me mojt po të sekret. Sekret, sekretaresh, dhe më unë kej mund sekretet të në ceke. Bënja për hajr lirisht, Më fal. Allah i le më fal se sa Hajde, kam mos ditë. tani. Hajde urime. Faleminderit. Inshallah të shkon marrë mirë. Amin, inshallah, faleminderit. Masi, Ka pe klokë në vend. Të sekretet. Për çdo sen kallzoj. Jo, jo, nuk i nevoj sekretet, ti m'ja Jo, ka jo. Jo, jo, po, Për- të me dal me Te nana më shku me nejt. Unë kam qef për jo shët që e ka lënë mirë, se valla Ja, e kam ja. mërzit se situata Ja, këtë ja. Ka ndodhur, Ja, çka ja, ka ja, ndodhur ja, tash. veç- Apo shkojna me pi kafe, shef, apo po pi... Shkojmë pim kafe. Po, Qështu qysh A jeni je? për kafe? vesh... Kush i pagun? Gafurri. Se mëre gafurës, Po, ju ne hin... japi porë ato adres. A u bo, shef, e mësova. Hajde. Hajde, Për hatër tezës së në i paguj, shef. hajde. u Lera tani. E, u gaforeu. A e lodha, shef? Jo, fort jam, ujtë ti. Qysh kalove, shef? Mirë, faleminderit. A pendreqa? A, A, një mirë. Që je të bo për me atë ngjyrë? A, e ku marrë për shpijës, shef këtë? E për qa po të vynë për shpije këtë? Era në ngjyrë. I ngjyrosa semaforat, a shef, ka erdha. Cëllë semafora më ngjyrose? Që ta ka po vi se gjithë po më qëllojnë të kuqen e t'ja futa të gjelbër t'i bona të tri ngjyra. Me qëta? Po, më në shef. Qysh e hypë semafora e ke bo këtë gjelbër ta? Po, vesh një shkallë e mora me vetin me hy pak na vesh t'ja futi ngjyrë të gjelbër, tri ngjyra, vzht, edhe eca se po më pengojnë më mëngjes, po më vanojnë për punë. Ta s'nola hiq kur të vi aty të vesh gazi mushin. A tash, tash gjithë të gjelbër të kija, Po, po? tash gjithë gjelbër se po vanona në punë, pështë e bona të gjelbërt. Një e kish pas, hazër vesh edhe dyja bona të kuqen e të Une, portokall. une që të rast kam i lajmëru në polici. Pse më shë mos i ka Nuk guxo ti me lu me semafora, kush jeti mi bot verë semafora? Gjelbër t'i bona, shef. Gjelbër, që ka lidhe ngjyra, gjelbër të atë verë. Po që mos më nal heq aty, se tani po më qëllon të kuqen edhe po do të më nal, më vanu shef. Ka me leja ngjyrë diko mos vinë me, me ta gjetë në dorë me zotit drosë, Pse? s'guxo me lu me semafora, oj, lu. Po, a? E mësova, shef. Kam ja E nisën. mësove, Po, kam ja nisën. nis janë midis që atje. Qëtë në midis, a? Po, Mja hek këta na? kanë mërë mja hjek, që më dur, mërë jo këtu po që atje shka. Po, thanë midis, a, shef. Lema këto mu, shka që atje po në, hajt. U bo, shef. A do fu? A o me ta knu kongën, a e nisëm na kongën. Nesja dëshprim. More shef, more flok të zeza, Mo jo mirë se ty shkoj tezja. Kjo të koka bre tezja jote, Si qershin me qitë mbi torte. What knoftë zemra? A bre hyste shatë lora, lora, Me tezen gole po bojna gora. Bojna gora bre haj me det. Ah, bregone, o të hangë krejtë. Oh, prete, gafur, prete! A bre shef mëre o shef busi, Tezen gole ta murga burbusi. Ha! Ta murga furri e t'lapata Jev Ik breshe po mos më pengoj. What knoftë zemra? Zemra da fu. Dëshprimi. A ko dit me knu mi? A, shumë mirë, shef, a penin A e dëshprim. lodh? Jo, për ta lodhe ti. A pak a lodh me knu, o, dhon zonit, fë, po da fu në të zangon me knu, fëtën. Jena të ushtru për darsëm kur të martona, shef. Ha? Jena të ushtru për darsëm kur të martona në me dëshprimin. Me dëshprimin ke më martua? Jo, jo, vesh jena të ushtru për me knu, kë ka me knu. Po më kanë ke më martu, bre ti, për që e të fol? Me të zëngonë, me që e trullov. E kë me knu ndarë ba? Po, po knaj ka mirë, shef. Ju, kë me knu, po knaj ka lësh, po, në zdi. O ka thonë në tina, po kë ka besu mu es këtu dhanë. A po knaj ka mirë, shef? Qa, qa po thatë, bre? Po tha se më ke besu, a po knaj ka mirë, a po i plotësoj ka Jo, kushtet. jo, për me knu pi plotësoj ka kushtet, po kë me shëbe integralin B207 të folët e pas ka djekt. Ka degën e ka konë e vogël. U djeg, po thot shef, kur u kon i vogël. Ka rrok miza tu u ky. E zunë tokë. Ta pecat e se të mo, kpet. A me knu, kalli këtë. A, A na knan edhe një, shef. Hajt, hajt, knu edhe herë, Allah i lënisë Ca, ca në kongë? Cëllën dush, Ca, ca në kongë? cëllën dush, cëllën të Ca pëlqen. në kongë po dënë? Ua, qëllën dush, a burë, vesh këna diçka, Cëllën hajt. pëlqen. Po zogu që po thonë? Qa ko zogu? Qa po hat? Qa ka zogu që po qonë, jo atë, Na u di unë për zog vetë tunën a burr, ku di unë? jo atë tunës një kështu me çifteli. Po hajde. Nisja. E qka ka zogu që po qan Kalon shpi, kalon vatani Kalon motrën vllazni Ka ardh n'gurbet zi Kalon motrën vllazni O ka ardh n'gurbet zi Hale veç pak. E, tash çka e keni plan me bo edhe? O, me knu për dasëm tina, për të së ngane, u të zetë një nuse, sa më unë këngëtar, a knuna vet, këcena vet, ka vet. Dhe atë kyna në inat ma, jo, Pse s'po vazhdon këtë qysh po kënon qashtu edhe me fole burr çka problemi? Se s'po besoj, se këtë Ja, kë kënon fort, more shefën të kom thonë, po ti nuk po beson. A, ti po beson, hec. Ti ka ka mirë me djorë, ta dhoni propozim, rri vesh të knu. O, nuk më menet, në gjëm, nuk më menet, më knu, o, në gjëm, më knu, të, o, ti në me, o, po do, po kë, alo, alo, ma da. A ta kënojnë edhe një shefën edhe një strof, apo të pëlqen, qysh po kënon? Jo, jo, shumë po më pëlqen qysh po kënon, po kur po fol po bë bërllok krejt. Hajde edhe një, a e kënojmë në një dashni sa din. Ato e vetë, në, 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 A kena na A ta kënojmë që ata në shef? Qa po thu nonën? A kena na nonën, no, nonën të pia, a knu në kohë. Jo, nonën tonde po thot po një kongë për e vet nona djalin e vet. Hajde, hajde qa po vet, hajde të kësi. Ga, po, bre. Po të ishit me kollë dorës me në ty. A, shef kena me kollë krejt. Qyre të bot atje shef krejt. Pe vetë nona tjetë gafurin kane don birim. Pe vetë nona tjetë gafurin kane don birim. Unë du moj nona ime gane, gane. Pasha zot. Unë du moj nona ime gane, gane. Trupi Po, më të kënu kërcen. zemra. A, ty, a, ty. Kënon fort. Trupi, trupi më kërcen. A, knu, ti s'ka besu mu këtë, veç ke bëtit edhe holla. A beso kun knu të holla, po? O, mësu kënë kallamaze nule, kë nuk merë vesh në kongë, o, dëshprim. Sa më këdu e bone, Kë ka shpirtin e artistit, more shef. Ah, që zemën e molla kam, që to kam zemën, no dath. Këto kam në cëp. Kejt zemër e ka po thot qitë pjesë. Ah, u knu fort, Ko kënon fort, po thot. Qa po, qa po thet? Kënoj fort, po thot anë. Ani me bo me knu nod, ko, ku, ca, a. No, E, ju dash. po ushtroni për dorë, se ma pua, tha që ashtu? Po, shef. A në orar të punës e ke gjetë me ushtru t'ja? Po, vesh tash ta provojmë një dy strof. Ka për më që këto estelia? Pse, shef? Kur vjetë dorës, po tani ushtronin të shtëpia, atje të kom thonë ushtra, jo këtë. Ani u bo, shef. Mirë, dëshprim tani e vazhdojmë atje te oni. Ani ta po, hajde tonë nga bos. Hajde, hajde, si me po, hajde dosma. Hajde, tonë. Hajde, Ke bo do, ke. Ah. Sku, hajde. Sku në knu dosëm vetë knu. hajde, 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 bocit. Dëshprimi, shef. Shumë të në që për me knu, po kënaj ke këtë dresha, me Ja. fru, po përthuret. Kënon fort ke shef, po s'di veç ashtu e ka të falmë. A mu, mu, ke stili ve sharkia, veç mu, s'm ka pëlqy kurrën e R&B, rap, e kësi. Jo, se në Sa bën tu- R&B, dars më qysh R&B. Po, po, mëre me bo dars me në R&B, po mu më pëlqen që e A, zhanri ty të muzike, se pëlqen. koli. U bo, shef. Alam sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli guli O, guli. Gafur Zeza, O, shef, a mujte? Erdha ka dal. Po zhëti që janë të bo qëta thmishtë. Të nejt, më shef. Më në pisho të nejt? Po qka? Qka po lypin po në të ri këta? Vesh po rrinë more shef, këta sha nuk din me lujt. Ama, ama, agjit. Ama, agjit. O, o Gafur. Ha, shef. A, e ke po të dikun që shkruan qerdhe fëmijëve, shto, qa problemi ja burë? Çka i ke pru më në këta fëmijë këtë? Po shef, ata prindt ishin konën në zone, unë tha na mon mi marrë mi, mi rujt sot. Prindt e kujna më ne? Prindt e që të në fëmijë. Tuj, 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 beba mi. Po të kujna e më në këta fëmijë, o, i shkret. O, një, një, nipit magurës, shef. Një nipit magurës janë shefeve që kom marrë mi rujt sot. Shu, shu, shu. Tuj, tuj, Qysh beba mëra mi. mi rujt e kuj kam prind këta doj? Mos më pengo, shef, se jam tuj mashtru. Këta i kanë, kanë shku në dasëm. Që edhe këta dy shef janë. Hajde, mashtreje bebën, mashtreje të që tanë se pukon. Tuj. O, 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 ladik. E, more shef, qa mu Qa kitë ke pru më gjithë ta fëmijë këtë? Po s'kishin pas ku me ne shef e i mora mi mashtru. Qysh mëra mi mashtru më në puntari këtë? Po, po shef se prindi kishin shku me një darsëm e s'patën ku bilone, tani pruna... Ku i shku? Në darsëm kishin pas me shku. E ti tash mi ru këta ditë kryet darsëm atje? Po, more shef, po tash dita gasa, hora, shkon për një ditë së shumë. Ajo nona saj kish pas mi ndresh thejt e komës, tani me shku në darsëm. Edhe thash hajt se i marrë i rujën. Qysh me dita ga, dita shkurtë tash? Po dita shkurt, po dhe po du me thonë sa hora shkon edhe i qajt tani magure këta. Po ti mëre pse si tha ishe mëra ti? Babes, Tuj, tuj, tuj. babes ty në mi kalzu jam në arë të punës e në shumë jam rujt fëmijën e. Po gjina milon këta me kajt e shef. Qysh ta me një cucëll dytë janë qa problemi, qa, qa keni bre? I kanë përzi o shef. Hajde i qesëm që ati para lokalit i mashtrujnë, po. Që më që ti mas lokali me orë në myshteri mëre, hërë, bo mëre. S'ka gale në komarë o shef mi pa thëmijën. Ama që ta mu, se që ky përri ka hërë, qa ma mu? Qele beba mi la lam Qyshi? sam sam a lam Budole, sam me sam. pru, fëmin, punë të ri, me i ru, tallë këtë, vesh ky bë. Qele beba mi le a ram sam sam guli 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 guli. O kuku. O kuku, o kuku. O kuku. O, o kuku non. O kuku non bre. O kuku. O kuku nona jem bre. O kuku. O kuku nona jem bre. Po, mëre, O pasha zoti sto dikush o ka e njek. O, pasha zoti, dikush që to me kallash o ka e njek. O kuku. O kuku bre. Po që u bo, Gafur? O barki um ka rrok o shef. Ha? Barki um ka rrok marova. O, ta hongë dresi bark, une, une, qysh nga ishe ti kukot? Une thë kështë pa t'njek kallash dikush bre? Pse mëre, qa po bëj mëre, une kështë? Ku jëm hinë gjëna mëre me, këtë, me këta bot dalë kështë që kur mens më ledhen. Nërë kërë hinë ato menu që pe njek dikush. Je zotë të dërat. O shef! Ma mirë, ma mirë jam. O, a vesh bjema një shishe ujë se ku kanë Ujë. Po, po, që po ta bi një shishe? Po vi dhe po ta loj bëthën tash lupa njëherë. Gafur, O shef. O Gafur, Oh, ku je bre? Që këtu në punëtoria, shef? Po ku në punëtori o vlla që s'po të gjoj? As unë s'po të Qore, shoh. qore, oj, gjo! Ku je mre? Qore, mëre, kak që po sillesh, mëre? O, shef. Që je tu bo? Shef, a mujna me hek që të kerr, bre? Për qa me hek që të kerr? Se është tu më pengu. Qa po të pengon kerri ty këtu? Doshta me hi dhe në kanal, shef. Për që kanë kanal me që ku e ki banjën, o Ajvan? Jo, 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 po, a din që jam pa të nëhu ato njerët e mija. Thasht hi t'i lypi edhe atë vothën e të zëzgonë që atë udhë, e kisha lyp të dyjat. Qa me lyp? Njerët e mija dhe atë vothën e të zëzgonë. Që njerët e mija, t'ja ke harru që i ke gjetë një grusht pare? Qa bo unë mëre të një me me forenzika t'je the për dy javë, ma kthejnë përgjigjen ti kërka heq. Ja, shef, ata ma kanë kthy përgjigjen. Çfarë përgjigje kanë kthy? Bilën vendimin e këm me veti. Qërë shef? Për vendimi mëre që je të thonë mëre? Ja, ata ma kanë kthy përgjigjen shpejt. Qa kanë thonë? Instituti i Forenzikës të Republikës së Kosovës shpall këtë vendim. Në bazë të analizave tona trijavore dhe në bazë të institutit tonë, konstatojmë se monedhat e lartcekura të gjindura dhe të sjellura nga Gafuri nuk i përkasin pronarit apo Gafurit. Konstatojmë se këto nuk janë monedhat e tua. Po s'janë tua, të kujna ka kanë? Po thot, këto du të mja kthy pronarit, kush o pronari shef? Qysh me kush o pronari, oj, gjo, unë jam pronari. Ti je pronar shef. Po. O, luja shef. Pronar tash ku ke bo, a? Po gjithë mëre jam kom pronar, po që e bo budall? E qëre këto shef jam të i majt, pra po deshka me t'i dhonë ty. Jo, jo, beri ka ti poret, Qëre kejt, po nuk janë të mijat asnjë këto. tu janë të mijat. Po, s'kam. E, e që po do të tash me hymi lypa qa? Po, dejt t'i lypja të të mijat janë shef. Hetimet vazhdojnë. Kap mëre, po në diçka mëre, kap më se s'ki. As më në hekëm kur qyshe. Po shkoj ti e mëre t'ja peshe gjysën e motorit se koti, a i gore po bana? Po tash edhe gonja me i vesh me një vëz shef qysh ashtu pa lidhje me ecë në për qytet. Pa i zoti golja, gone se më ka rrëka, ka një vëth, ase ka një vëth, mos më shka kryt, një në nonë si autobusi të bëhet, që të ecë mëre, po na më së blau, ecë. Pja nisëm shef, a? Lam sam sam, a lam sam sam, guli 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 guli, lam sam sam, tuj tuj tuj, beba mi, o beba mi. Ta shumë ka kallëzu mëra jo që kongë kjo? Tuj tuj tuj, tuj tuj tuj, shu shu. Ha? O gafër. O gafër. Mos kesh, Allah. Hajde. Rri, rri, se që të... Drenushat vrapojnë, shuj, shuj, aram, sam, sam, aram, sam, sam. Qele, qele, beba, qele, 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 beba, beba mile, hajde se beba mile. Se mu kesh. A, a po shkojmë? A jet, a ke lëshu? A po. Ju kisha lut të gjithë shikuesve tonë me na bo kanalin tonë zyrtar me bo kësish ne. Së, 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 qysh i thojmë gafër? Qasi, me bo kanalin tonë zyrtar subscribe, gjithmonë do t'jetë në kanalin tonë zyrtar Gafurri, për çka të keni nevojë, do më thonë edhe një herë na e bëni qasi që tha Gafurri kanalin tonë zyrtar e kuqja që është aty, ju faleminderit shumë. A mirë? Thank you.